Jo, tregova, është që ne ai po shërbehet ko pas kohë me argumente të caktuara, ai është kryetari i qeverisë. Edhe ai vëmendohet me i tregu opozitës për fajet e veta. Në një rast ai më atribuoi si faj që unë për shembull, që e kam takuar një shërb veriut në zyre. Në fakt ai e ka një shërb veriut bashkolegën e parë të Radojçiçit, kur ti e ka ministër që është Rakiçi. Pra, kur unë e kam ftuar Radojçiçin në zyre, Radojçiçi ka qenë nën kryetari i Rakiçit. Edhe Rakiçin, por ata i kanë pasur në zyre. Radojçiçi ka qenë i pari, Rakiçi i dyti. Delegacioni i listës serb sa të njëjtit njerëz që Kurti i ka antar qeverisë, çdo takim qeverisë e ka në tavolinë. Edhe u mundu me VV-ja që që kanë pasur zanat, u mundu me këthy këta në një diçka që kanë ndodhe qëtëshme. Unë nuk e di në atë kohë statusin ligjor, ta shkuj që di që ato adin ligji, gjukata, për së qilin, pra unë shmuj me parajyku statusin ligjor të dikuj, a i vjen si parti politike, që shmuj parajykon gjukur statusin që dikuj. Ta qëllë, unë e këm fash informata 40 vjetë, që kur t'jo ndalu unë i ere në dalës, të i shku në klinë, në një makinë private, të një shervit, Beogradit, me tavelat Beogradit, ku kanë qenë mrena vetëm shërbë, ku kanë qenë Kurti edhe imbulu me batanije, që mos punio ofre jashtë. E mrena ka pasha pjestarë bi jashtë. Edhe raportin e zhërtare kështë të në policji. Policija ta shfiksohet me nxjerë se... Por këtë ka patur një paracitje në kuvendin e Kosovës, atë kur të zotit Bekim Haxhiu. Kjo ka ndohë. Ta një shiqoni, u këri kam pa në disa qëndrimet, për venishit Kurti, pa to që kam pa veqon, po i bjen që i kam pa dhe këta që qërqit e në votën, që është një numër i madhë njerëzve, të shemë e kam pa rastin kur tha si e trajtoj Kosovën për kriminert luftës si Serbin, se ta kemi inicione në forësa politike kriminert luftës. I thëmë falo, zoti Kurti, si ka mundësi me qenë edhe shqiptare dhe kriminelle? Ja një unaja tjetra në vendin tonë, ja ke bolu shqiptare, ja ke bolu të kriminale. Të paktën mos e mbarazo me Serbinti, nëse ki probleme, që më gjukat tu. Po jo atje me mbarazo me Mladica, me këta që kanë votën a. Pashtaj, kishte shumë momente që kjo vërtit e dëshmoj që i ka do probleme serioze. Ka probleme serioze.